Fatmir Xhafaj nxjerr sekretin e erë të Lulzim Bashës. Nëse humbet Partia Socialiste, ja çfarpritet. Fatmir Xhafaj, arkitekti i drejtësisë së re, që kandidon për një tjetër mandat deputeti, u shpreh sot se reforma është ndërtuar në atë mënyrë që nuk mund të ndryshohet, por nëse vjen Partia Demokratike në pushtet, mund të ketë interferenca nga individ të caktuar. Njëra frenon drejtësinë dhe tjetra ndihmon drejtësinë. Prandaj, shpesh herë thuhet, çfarë ndodh nëse nuk është Partia Socialiste. Nuk është se do të ndryshojë gjë tek reforma në drejtësi, sepse është ndërtuar në mënyrë të tillë, por ama mundet një forcë politike që është në pushtet mund ta frenojë, ta pengojë apo individ të veçantë duke interferuar apo ndikuar në të, mund ta dëmtojnë apo cënojnë imazhin apo ecjen e këtij procesi, ka thënë Xhafaj.